Nuk është biset të thushi i goca të ti e kështu ti e Jo, ke gabim, s'fillon aty fare. Nuk fillon aty fare. Dërsa mënyrën se si ti ke ardhe tjere, ta komentojmë se s'kemi zgjidhje tjere. Vazhdo ta komentosh. Jo, se komentoj fare. Vazhdo ta komentosh. Vazhdo ta komentosh. Sa ty ke ngeltit e klipi? Para shekullore, kupton? A ty ke ngeltit? Kanë kaluar 6 muaj nga. Jo, nuk do ta ngasmoj fare, ke parasysh fare. Duket. Po gjërën se ty hyre pa një gjufrik të muhabetit, po edhe mund ta. Unë i kam premtuar që i kanë thënë që kur të takojnë do të kthej kurrizë. Jo më pak Dhe prapë shkela që po bëjnë këtu. Ja thash, Çfarë sensi? me atë që po të hyrje apo dalje apo që e kryzon gjithë të ferma tu që ti e peça u bomba. E peça gallate, si ke filmi 14 vjeç zona, çuk na. Pra kush është argumenti jot se s'e kuptoj? Më falë, se s'po kuptoj se sa jam. Pra, sepse hynë shumë vonë dhe thash. Jo, kush është prandaj them, kush është thelbi? Çfarë do të thosh tani? Po them, mënyrën që të priten këto. Po flisnim për fillimin, edhe një herë diskutimi kur hyre ti ishte ditë me diell. E kuptova. Dali. Okej. Ej, qa ditë sot. Ç'a ditë? është ftohtë, është gri, qielli është gri. Mund të marr një gjop griko. Si e sot? Edhe pantallon gri. Tut. Si e sot? Më mirë. Gjithmonë çon në Gjermani. Po më mirë, ja shumë mirë fare. Në gjë motivimi, është mirë dhe vetë kjo. Është Ne kemi nevojë me pi kafe. unë vetë njeriu që kaloje pjesën më të madhe ditës më këtu edhe duhet është shumë ndryshim i madh pastaj. Se nuk është se janë po themi 18 orë, se janë 18 orë, ato 18 orë janë 4 ditë, ecën mbushi 4 ditë brenda një dite, në çdo bësh. Angela, në formën e shakas që thosha jeni çift shumë i mirë, ki kujdes. To si dinë valla se pse i çaj thoja. Ki kujdes. Kujdes. Sepse do të dy ishin me probleme. Ai ishte 3 zarfa të zi. Po i mirë tani 2 sekonda, më fal, më thuaj këtë gjë, që kur erdhi Ina. A nxori anën më të mirë të vetes ai, as nuk zije, as nuk bënte. Se ti thua e ke fryrë dhe e ke nxitur. Ne ndërkohë kishim 2 javë që komentonim në shtëpi që po rrinte urt, nuk po zije isha vetë aty kur i tha më hodhe për leta shima. Po mirë, Angelo vazhdo. Fal tani 2 sekonda. Angelo, të vinë dhe të ofendojnë gruan tënde tani, të vinë dhe të ofendojnë gruan tënde. Po për atë punë unë të bëj blog ty edhe nuk e di çfarë mund të bëj tjetër kur ti shet kartën e varfërisë aty për të fituar 400 euro të tua. Jo, gruaja ime. I zgjidh vetë punët e veta për këtë lloj gjë. Jo pra jo, se ka dhe sedër burrin mes. Po çfarë sedër burri më? Ja pa çoj burrin. E penalizoj. Po më të merresh ti me atë punë. Ti të merresh me atë punë. Kur varet se kë ke përballë. Çfarë kishte Kristi më marrë me këtë punë? Nëse ti kishe pse ti thua duke di që burri është pak ekspresiv, nuk duron. I thash, ishte aty. Po leta që më suponi, asnjë nuk Tani jam dëgjon ti mua kur flas. Ishte aty se më e dëgjoj vet, nuk i thash unë, pra nuk i thash unë që më tha mua ai që shikoj ti se do. Atëherë mund të thosh, rri këtu, am ke zemrën, i thu po, am ke shpirt po, rri këtu se e zi. Një fkesë ndja se një. Atëherë pra kjo është pra, që ku ta njohësh një njeri, nëse pacience, kur e ke ekspresiv. Dhe s'ma ti do t'jesh ajo që ti drejtosh përpara çdo lloj gjëje aty. Ta arsjetosh. Jo, po ta lidhim me zinxhir. Profesori, a mbën si të merrte atë me malin që s'ka gjoba, thënë një llaf nuk tha. Po merresha me surratin tat, pra prandaj s'po merresha me malin. Se ishe ti aty që na bëj ato nga liçet e tua. Po ti pse sumore që e ke dhe shoh? Pse sumore? Pse sumore atë ditë? Po hajde pra tani mos më tregoj se kam gjuhë që mbron këto budalliqet e tua. U futen lojti tani, hajde me këto idiotësitë tua nga mëngjesi deri në darkë. Pse sumore Angelo, pse nuk do un bas pikon pse nuk reagova valla. Po tash i fjalë aty. I thash Rogertit, nuk ja vlen të merresh me këtë lloj pune dhe nuk e vazhdoj. Dhe nuk e vazhdoj. Dhe un kaq do bëj, se un nuk merrem, nuk i futem situatave të tjerëve. Ti që do të kapesh me situatat e të tjerëve, vazhdo. Vazhdo zotëri. Po hajde tash të ka kap nominimi me Eve.